Na marrim si obligim që të mirë detare të jenë si që janë në komunat tjera në Bregdetit, pra të jenë vetëm 6 metra. Është në anë të malit, në lidhë mujtë të pishëm, për të rësynë e kemi angazhuar edhe një ekspert. Do të banë që mos të shëtëzojnë të gjitha institucionet shtetënore edhe dërkomtare që përnallë të vërtet të ten kronë. Ne në programin tonë kena parapa që të hapë mundësi për punësimin e mërë tepër se 1.500 të rinjë. 9.300 kërën blok ka pas komunë e uqinit,